Ngelet pas hekurave shefi I shtabit të njësisë speciale të gardës së Republikës Agim Llupo, I akuzuar për vrasjen e Ziver Veizi gjatë demonstratës së 21 janarit. Masa e sigurisë dhënë në gjykatën e Tiranës ka përfunduar pas më shumë se një ore me arrest me burg për 44 vjeçarin. Seanca është zhvilluar me dyert të mbyllura, pasi sipas gjyqtarit Shkëlqim Mustafa, çështja është në hetim dhe mund të dalin sekrete hetimore. Kjo çështje do të gjykohet me dyert të mbyllura për shkak se ndodhemi në fazën e vërsimit të ndalimit dhe në momentet e para të hetimit. Nisur dhe nga kompleksiteti kësaj çështje, publikimi të dhënave mund të dëmtojë hetimin e kësaj çështje. Në këto kushte vendos gjykimi e kësaj seance me dyert të mbyllura. Llupo mbrohej nga avokati Genzio Kutaj dhe seanca në ngarkim të tij zgjati më shumë se një orë. Agim Llupo, shefi I shtabit të njësisë speciale të gardës, u ndalua dy ditë më parë në zyrën e prokurorëve të çështjes teksa po merret në pyetje. Ai akuzohet për vrasja në rrethana cilësuese ndaj më shumë se dy personave, vepër penale e cila rrezikon 20 vjet burg deri në burgim të përjetshëm. Pas Llupos pritet që të premten të caktohet masa e sigurisë dhe për komandantin e njësisë speciale Alfreda Mecenaj, I cili akuzohet për të njëjtën vepër penale.